Nuk në ardhë për unë këtë duhet pa tjetër të arafe. Jo sepse duhet të flasë shumë që të lavdërohëm, mos e thënë zoti. Por ma merë mende se këtë rafim unë e di më së miri. Pse ndio vetë, ja, në shpinën time. Dhe tërë këtë më gatiti ajo. Ajo le poroshe mu se qoshja. Që në ka mërzitur zënjusha dhe pas ka vendosur të zitë të frejtë. Dhe pa asë një fajtë në tëra të lojë me tërhoqe dhe mua. Edhe mua të më të gjekë. Pranoj se në fillim, dhe edhe unë të frehesha. Kënaqë që në së qeshuri. E më vonë kërcisë e prapanica ime. 20 shkopim ishte mi. Vështirës të numërosh, gjë në 20 e lërë më t'i hasi të them. Ja, këtu. Dhe tërë kjo, ja, mu në këtë vend, këtu. Unë isha e shtirë këtu, në barkë, dhe kënaqësha në ajtë të pastër. Por jo, s'të lënë dreqiri të kënaqësh. Qëndrovën është i shtirë një ora, dyja, pesa, dhita, ku ta di unë sa? Kurse ajo, le poroshe mu se qoshje. Është bështetur për një dru, ka futur ca fije bare në gojë, dhe... Ako është, ajo është, ajo për të cilë një rëfeva. Dhe mund atë moment më duhet të ikë, por a iket nga fati. Rrugës duke u hedhur, e u stër hedhur, po vjen kitra po vjen. Kurse unë isha këtu i shtrirë dhe qëndruja në ajtë pastër, ta një kinë durim dhe të shini se shpëndjau mua të ditë. Thank you.
Само стече. Ами, Зита, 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 Зита. Ох, че му те байките. На седе сотно пешкон партора, та три лой до ни лой, та та пъльца с га мързи, якит. Па си е ти, а? А, он! У ням шумир. Пошто си курпо при той нугди се си до така лой като дит. Е, единчка, мухайтувате лой, дичка. Ек, че трок ту не еш. А нук ще се помен той, а? А, ти дитката мен дош? Ма саме ве муато лютам. Люк мун те мен дой на се фляс. Па ма саме ве муато лютам, па он курс кам дитур те мен дой. А дуа те улем, яка што? Па, дуа те улеш, та веш гишти, яка што на бал, ве те мен дойш. Са интересант, чеченка! Покючинка, ама мирце, са там бли вешара. Господи, присутек, са идите яка, што ветам до те улем, ве, до те мен дохе. Ве, чкате мен дой? Чкате дуаш мен до? Могуй дуа, могуй дуа! Я да трегуя, шипе, што? А чон, а чон, чон, чон. Чумба, чумба, чумба. Елегато! Тут на дуду нишок прокатлю, а? Куда джим? Ия, так рку, ия, ия. Пор, а зотри бромбо. Купто се дот на димо. Е, да пиво си. Да пиво си. Човшен дош за три бромбо. Си е. Си пай ка лоркон, а? Оле, уля, пак се пошло. Я тади пошло ню. Ваш дони. Беседен. Уля, шко. А, мос, моса штормик, уда се шкурдишок тако, те улен, те беседон букур си нерас, а по йоки? А што ешт, дует улюр, да беседуар си нерас. Я, што? Са зашто? Ме принга, принга, мусот ме траси шок. Ме пара се кедаш от мъжикош. Е се он се тишка юкени кордизер като. Он ме пошка. О, човек сошоре. Почки ще мудър да бъдем на. А така ми вердич то кече. Айде, слай, бру. Слай. Йо-йо, е се върпи. Па ме гидам да си сот бит потишок. Он пошка има. Домесон, а што, а? Шокът да ти леш на балта, до месан нукдон аз те нам дичожа. Да паптен, малеята да щарой. Не се стъпърчен, ти руга станде, е на тонът. Не лего? Също не лего. Също не лего. Да се върде мангар коста кити на шпин, ти му иде положи на къпил е нього си гнещаря ма е маве. Он... Пошкай руга си, не? Масо бързине му. Ага, до месан, но бдон те нади можа, ги пак ме жир пар леме те нютам ки. Ай, ли пороше, но му та видиш, ле не он муа да до тошовеш. Ой, тварко, кворти курскам, пако, кворти ке. Вързари им, букурия име. Вау ти, но бдот ли още мен дай се е чучав? Бъре ката парне. Еда дото видиш се, лука, аз жи така ече. Фолни, фолни пошпет, дупен той аз жи. Брумбо, а че какой ниджата ти? Ти бесе диджосечке ми вендосър. Пак на димове. Гати! Да ще нам те манга рож, те кети на шпин. Не му амо слугарит. А един се да он бе песна к талой. Покъде дуе такет ни фар до метаня пар ти? Бокуроши! Нук мундим, Китер. Ти прав. Нук мундим. Нук ям чучапа, нук ям азет вразас.
Ti nuk e sheh se dëshiron kjo e mallkuar këtu. Më në fund do të pozojmë të tre. Ja ku kemi poroshin dhe bën si të duash mua mos u përzi. Por se zërzërim, çka ka këtu për të friksuar? Po fundi, ja, ta shkopi shpinë, ta shkëtë. Pranoj. Os mund të shtë kaloj në për këtë vend pas keq. A pak rrugë tjerë ka pili, po pranoj. Po në të dalë, ku në dalë. Po e ti unë se ku të dalë, unë të hamë në fund. Po të gjithë do të binde se është vetëm loj dhe anë gjithë tjetër, anë gjithë tjetër. Së është vetëm loj? Ma mori mendja. Kur u pash, juve së bashku, ma mori mendja. Leporoshja dhe Kidra së bashku, barazi. Patëtësia! Por të gjoni. Së është kështë të mendoni edhe pak. Hajë mendoni edhe pak. Po mi, ja pyet në fëmijët a kam parë ndonjëherë brumbullin në rolin e intrigantit. Pyeti! Jo. Në këtë pyllë prej sot e kësaj ditë ndalohet rrepsisht grindja dhe ofendimi. Në rrasë se ndokush kape gjatë një krimi të këtil, i njeti do t'i nështrohet gjyqit mbretëror në lulishtën e pyllit, ku do t'i kohet me njerë. Si këshiltar, si gjykatës të gjyqit jem rikëshiltar të mi të dashur, lepuroshem mustaqoshem dhe kitër pishtaloshem. Këto një herit i emroj edhe si ekzekutor të dënimit. Në rrasën do një banor i këti pyri, ose dikush tjetër, nuk i nështrohet këti vendimi, i njeti do të ekzekutohet nga dhëmë të mi personalisht. Pesën do jetë maj, ku ta di unë të cilit vit, Luani mbret i kokshprazdëve. Si do t'jetëm tash kur nuk u dzem, as t'ofendem dikë, e lere më dikë ta, Që keqit të karën në kokë, oj, që vetëm të kokë shukur, të partën, ti tani du t'i ishë në forë. Të që të kanë zilin kur të shojë në televizion. Më qartaj të qartë televizionin. Do të metë një fesë meshtre. A lezove t'i urdhën e mbretit. Aja është mbretit drejtë. Po ti dëshiron të talësh me mu. E qka do t'hamë? Qka do t'hamë? Çka do të ham? Çka do të ham? Ah!
Uite, multă haș, gel. Gete? Multă hașă de bar. Bar? Multă piș, altă piș, ele, ciumă zără. Ei, Brumbul, zi zără, ei, Brumbul, zără, ti putalăș me mu. Ti mendo si e dikuș de si e barabar me mu. Ta, aștu, bine se azi, zi shua. Ațtu, aștu, dot mar dhe dot vë në humbë. Edhe dot pjek. Dot pjeke, dot pjeke, dot pjek. Edhe dot lishoj në përbot të ambash men se kush ashtë kush. Por ti nuk gudzon. Unë të pash duke lexuar urdhresën e mbretit. Mos haro, ajo është fjale mbretit. Ti dëshiron të talash me mua. Ndihj më njerës, ndihj më. Kënë ka përfilat mbretin e mbretjeshin. Ndihj më, ndihj më. Shë s'ka s'kush. E shi kom jemi vetëm, unë dhe ty. Plotja në ty. Dali ujk! Dal? U dala. Ne mërë të mbretit, ty e i burgosur. As fëm më të vash, se gjdo fëm të të dhe shpinës. Bëm! Një so, u krimine. Ne mërë të mbretreshës, Luane, shtriduar, shpejt të ti lidi. Po unë asgjë s'bërë, unë vetëm misë dojmë me Brumbull, ja pjo të një, asgjë si bërë. Shiko, mos të shtjasi diçka kuaj si vajhandë pa ti. Ndi me njerës, këj përsi i thotë të të më përdojsi në mesi për pije, ndi me. Kitër, kitër, shpete mbreti dhe thuaj se ujku aq po krenot, sa që edhe vetë mbretin o venot desa për mbretreshen, fol pjallë të ndita. Thuaj qka to, thua shpetem dhe të shpetoj, kitër. Unë di që li përroshesh përshqiptare mbretit dhe sa jo fat se duhet të lidhim. Atër ashtu edhe duhet të veprojmë këtu, s'ka kusht të të ndihmoj. Më mirë, shtrinj duar dhe dorëzoju gjyqit të ndeshëm mbretëror. Ashtu, e? Ha! No, pardon, pardon. Lidhi. Shpjeri! Kita, po të kishim fat t'i lidhim edhe një dy tjera, do të kënaqëm një së qenur, edhe Brumbulli po ashtu. A e pesa bukur e luaj t'i roli? A ti qka, duhet t'a propozoj për shpërblimin e festivalit të Shqipe t'ikut? Jakupovi ndel pra, nëse na shkon për dorë që edhe këtë ta bindim dhe ta lidhim, unë e vazhdoj këtë lojë gjerë në fund. Unë nëse ajo neve në gënjem, unë tërhiqem. I, jo, i, zërza, e pata më do të i propozim. Nëse. Pra ti që të gënjesh, të faktën të të shaje. Aha, sa jo me mulefur në te. Se cilët me 10 apo do dënoj me 20 shkopi shpinën. 20? Do t'i kruat shpina një kohë të gjatë. Do t'i kujtoj mune edhe duke ngrën pullën më të pajme. Hajde, shumë të shumë të shumë të shumë të shumë. A mund të ma spjegosh ti këtë? Ciao! Ciao! Së di që i nervoze, përse? Mora di gjove se që të pyeta, ku se njëti këtë? Këtë? Po. Këtë? Po. Këtë, sot në mëngjes e njëti, sot në mëngjes e njëti, vetë mbreti. Vetë mbreti? Me të si duke të ishte edhe lepurushe mos të qoshja. Lepurushe me mbreti? Mere me mend, edhe unë bisedohu me mbreti. Pa, ti themun, ciao! Ciao! Bukuroshi im, kuse aj mua? Prej tot edhe tia, trim. Qar mbreti ishte, mbreti vërtet. Më duke se te qka bisedonin për ty. Për mu? Leporoshe, i shkat i thot mbreti, i thot leporoshes. Leporoshe, leporoshe. Më vjen kesh për zojen dhejt për, si kur për motrën time. Gjdo të hajta një gjohë. Kuse leporoshe e priti. Mos kjo dërt, lart, maveri.
Ajo e malkuar, do të gjejmë mënyrën të në gënjej, edhe mua, edhe ty. Atëherë mbreti ja priti. Do me thënë, lepur e ashtu për mua. Ashtu? Kusht, pati të atakoj diku. Për vetëm dja shok hije në veshme dhe gati. Po mirë, se duon tani veshët e saj, kur në gëzën as e ti marrësh. Ajo, tani, lirish mund të të dërgoj këmbët e vetët të shpejta, të angazmoj hundën qëkë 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 me bishtaletin e vetë, e ti as gjë në gëzën as të prekësh. Kush në gëzën të prekë? Ti. Unë? Ti, ti. Unë të pakën do t'ja kafshoj veshë. E, kafshon veshën. Ajo për mua ashtu të flasë. Ajo. Ku është vati të takoj diku një herë, ku? Këtë qenë ke bukuroshë, hajt ta digjoj ta zëri. Bën gëk nëse gudon. Gëk, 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 gëk. Oh. A, mos të shiron me ende, ha? Beto, ha? Ndesho, të shioj pak. I, velpër, po këtë kujtua tani të më shiosh, a nuk shesë se jam e djerësitur. Pa ndalë u vrebova për palate brenë, me dronë gjerë këtu, lejon pak të pushën e bë me moqë të duash, po, velpër. Po kush për me ndi një shimë të tjilë, ti me ndonë se duat e të ha. Unë vetëm desha të ndalë, që të mos djerësitësh, po pak më pare ledzova urdhrin e mbretit. Ti e di se unë nuk jam e marrë. Po, unë e di se ti nuk e marrë. Po, po presot e di se brumbullësh maj menqur se ti. Oh. Ajde dhe elë për shtridu, ajde. Dhe përështë. Po, ti nuk e di kuj kumpanjar plot me lakrë. Ah. Ti e di se unë endem në përfshatra dhe shumë qështë qka. Ah, dhe elë për... Mos u mundo, unë e di ata. Po, le përoshe. Po ku është ajo arë? Ajo është arra e familjes gënjështare. Oh, që do të thotë kjo? Kjo? A kjo? E kjo do të thotë se ti mua do të më gënjësh, e kjo mua së më pëlqenë. Ajde dhe për shtriduar. Ajde, goblushe, shtriduar, shtriduar. Ajde, shtriduar. Lidhe, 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 pashtu, pashtu, pashtu. Po, po më qoni? Në lulisht, në lulisht. Po, të kërkoj unë atje. Velpër, atje e ke dhe ujku, atje ujku është kryesor. Aje, tani më kujtua, po para një ave më tha se është nisë për në lulishtë. No. E ti dhe shiron të shkosh të ujku? Po, po ne jemi shok të vjetër, nuk do t'ishte mirë t'alë të vetë muar. No, jo, vës është mirë t'alë shokun të vetë muar të po, prezë dhe... shumë gjatë. Ajde, ajde të përcjellmi të ujku, ajde shko, ajde shko. Të këdha duj kë kurta shofe, a? Këdha, këdha. Më mirë është të bëjmë një përjashtim. Më mirë do t'ishtë si kur me arrinë, mos të daleshim. Qa friksosh? Qa friksosh? A i trembe ta një anë, i trembe ta. Unë kam edhe prapë të një shko. A, po unë prapë se prapë arriju t'i friksojmë shumë. Jo, jo, duhet të vazhdojmë gjerë në fërë. Jo. Ja se së du thot të jesh mbret. Të kujtoj diçka të ndalosh dhe as kush nuk mund të të kundështoj. E që do të haun tash, me duhet të ha këpurdhe, të pazirë, pa kryp. Me gjitha të ulmiri ka loma. Ta mi kisha dashur të gjumur në përbaku dhe pa qokut. Po që të boja riu me bagu e disi fes. Mon të ndaloj lëani që ka të dojnë. Atë jo nuk e përfim, mërë me mendë. Tani, unë du të jetoj me bartë të shprazër. Mirë, kështu ndoshta do të mundëm të jetoj edhe disa ditë. Por ti lejosh shfarë do pleshtet e të mërzitë. Apo jam e qatë? Nuk di, me gjithate unë nuk do të kisha përzë, por do të kisha pritur disa ditë deri sa mbreti të ndërroj urdhrin. Dhe me thanë, ti, këti të gjuposë i lënë të i bëjtë të tënë dhe përbërtë të tënë, he? Va! Fede!
A se se... Ty që rrash në bjullë të ririn se për ndryshe do të mendoj se e mi t'i dua shumë, këptan? Në rrash se e lezove këte urdhëresin e mbretit nuk të regoj shumë e zgjuar, jo? Eshtë, sër! Ne kuptojmë se kjo është urdhë e mbretit, por as vetë mbreti nuk u zetë urdhaj dishka të këtil. Hajde përën! Hajde përën! Në tërtë të kese dhe ti për në mungon, të mos të të shotë të ririn më! Zdo të hamë tani, e? Zdo të hamë tani, zdo të hamë. Zdo të hamë! Aj, prit, në urdhërezën, fare nuk i ka përmendur bletë! Bletë, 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 bletë! Të të është e eshte shërë! Të presi me dhe pakar i mbreti, me siguri do të ndroj urdhërën. Unë nuk duhet të presë. E ty, i mbushë bregët, ha? Lëshom të lutëm! Në rrasë se i frikësohem unë mbretit, ti nuk të frikësohem as pak! Zgudzoj të shkeli urdhëve në mbretit, se si ti kësham gjithë! Më të më të rëgoti, ti të lisire keqe! Në zërë të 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 gërët! Baj, fadë, keqe! Ti huat të më të shkëpurë! Mjarë! Për shkak të zënjës në vetë publik, ju duhet pa të të shtrini duartu alizmi, dhe të dërgojmë në rullishte, ku do t'i nështraoni gjyqit mbretëror. Pasi mendoj se... Jojo, pasi mendoj se vullnë të rrisë do të vini me në duar lidur, dhe të rom, të atras... Rom të që i kitë të atras e mbretin personalisht! Sa më përket mua, nuk ka nevoj të rrisë në mbretin personalisht. Unë në mderoj urdhërin e ti. Ju vetishit dëshmitar më sulmoj i pari, më duhej të mbrohem. Unë të sulmova, ha? Dëshiron të shpetosh vetën, ha? Për më mashtrosh, edhe më prenoj të dalë para gjyqit, dhe atëherë të të shohem se kush e fajtor. Mirëti! Ede, më ndihmo edhe mua, edhe të njëve! Edhe mua, edhe mua! Në rrëniste! Në rrëniste! Në rrëniste! Në rrëniste! Thank you.